أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريم أتام بر الله أتى فلندريم غاين ديهما بفالي كركم فلندريم الله جل شانه وشنا قبو مسلمان فلندريم الله جل شانه وشنا قبو بيستار تو ميتت محمد عليه الصلاة والسلام سلوات دا پرشندت دا پر زمرتا يا پر تيالين فتيرس اندريشمه شروس دا زمرام تونا ndriçuesit të syve ton Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij gjithë në ditën e fundit në këtë botë. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar ndjekës të forumit rinor islam, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e paqes, me përshëndetjen e xhenetive. Selamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pra jemi sërish në ciklin e misioneve të cilët ua kemi premtuar se do t'i realizojmë këtë Ramazan, pra Islami dhe jeta 6, pra ndryshe nga 5-shi. 5-shi ishte live në televizione, kurse ky është live në Facebook, dhe sot me një musafir pak më special. Jeni mësuar ndoshta me mua të shihni musafir hoxhallar tërkon, kurse sot do shohim një dai, një ftues i madh islam, i cili nuk është hoxh. Pra bëhet fjalë për magjistër Muhammed Murtezin, të cilit ju urojmë mirëseardhje. Ju jeta faleminderit. Nderuari doktor magjistër Muhammed Murtezi, i cili ka lindur në Shkup, shkollën fillore dhe të mesme e ka mbaruar në Shkup, fakultetin e mjekësisë ka mbaruar në Prishtinë, pastaj ka magjistruar në Universitetin Shën Qirili dhe Metodi, pra në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në drejtimin e politikës integruese, evrointegruese. Është e vërtetë se në të njëjtën kohë është edhe veprimtar i madh islam dhe në të njëjtën kohë edhe drejtor i shtëpisë botuese Furkan, pra shtëpisë botuese i cili boton konkretisht librin Islam dhe i shtëpi botuese e mirë njohur në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Maltëzi dhe gjithë ju nëpër diasporë dhe kështu me radhë. I nderuari doktor, duke mos humbur kohë, duke pas parasysh se kemi kohën e limituar, pra bëhet fjalë për gjysë orë, neve thjesht me 3-4 minuta vones vetëm se po fillojmë. Po nisem nga profesioni juaj si fillim, pra jo nga ftuesi islam, po nga mjekësia. E di që është e bezdishme tani kjo muhabeti, më u bë shumë i bezdishëm dhe tek tuk ndoshta ndukon edhe i padurueshëm të flasim për koronën, për virusin COVID-19 e kështu me radhë. Por do kërkoja nga ju shkurtimisht jo detaje ndaj pandemisë, po të na thoni sipas analizave tuaja, sipas asaj që e keni lexuar, sipas asaj që e keni dëgjuar, sipas asaj që ju keni reflektuar nga krejt kjo situatë, kur mendoni se do të lirohemi nga kjo efekt i këtij virusi? Bismillahirrahmanirrahim. I nderuari Hoxh Hasan dhe ju të gjithë të nderuar dhe të nderuara që po e ndjekni këtë emision, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Fillimisht më lejo të përgëzoj për këtë emisione që po i mban. Allahu ju shpërbleft ty dhe të gjithë ata që po të ndihmojnë në realizimin e këtyre emisioneve. Po ashtu më lejoni që në fillim të bëj lutje që Allahu ta ketë pranuar agjërimin e kësaj dite dhe ditëve të kaluara dhe të gjitha adhurimet tona që po i bëjmë në këtë fillim të muajit të bekuar të Ramazanit. Falënderit edhe për ftesën që t'jem musafir i juaj këtu sonte. Thë fjalë shumë të mëdha, mendoj që do të ishte mirë më kishe kursyer nga fjalët e mëdha që i thën fillim, po Allahu të shpërbleft. Sidoqoftë ne mbi të gjitha urojmë të jemi shërbëtor në rrugën e këtij dini, inshallah para të gjitha atributeve tjera të cilat ti me respekt ndaj mie i thë pak më herët. Sa i përket pyetjes për cilën po më parashtroni, është shumë e vërtetë që smundja COVID dhe virusi korona është bërë pak si ngarkesë e madhe për njerëzit tanë, është bërë si kur një ankthë në vete. Ma dje unë në këtë drejtim kam edhe këshillat edhe të familjarëve dhe të miqve që kur dalë flasë dikun, fol çfarë të duash, mos fol për COVID-19. Po a them sinqerisht dhe prandaj do të mundohem si që thate dhe ju të jem shumë i shkurt, edhe pa hynë analizat të tela edhe pa hynë shumë në detaje, vetëm të them që kjo smundje dorë zoti është ka shkuarja e saj, shpresojmë që është arrit maksimumi i nivele që mund të arrin infektimi dhe si shtonë edhe mjekët, si shtonë edhe institucionet e relevante shëndetësore, tani më pritës shumë shpejt që smundja si e tillë të arzotit të shkoj një herë për gjithmonë, të shkoj dhe mos të thejt më kur.
dhe urojmë që fundi i majit, ndoshta apo fillimi i qershorit, të ketë një stabilizim sa i përket kësaj smundje edhe në vendin tonë, po edhe në rrafsh global. Sepse vërtet smundja si e tillë, ashtu siç është trajtuar edhe nëpër media, edhe nëpër muhabete të ndryshme, e ka shkaktuar një ankth dhe një stres tek njerëzit. Dhe për te aspektit shëndetësor dhe dëmit shëndetësor që e ka shkaktuar te disa njerëz, kjo ka ndikuar keq me një frikë të tepërt dhe panik të panevojshëm edhe tek popullat. Dhe konsideroj që kjo ngarkesa shpirtërore që është shkaktuar tek njerëzit është më e dëmshme se sëmundja fizike, sepse sëmundja si e tillë do të merr me vete kushtimisht thonë të shkakton vdekjen e disa personave, të tjerët do të shërohen, por ky stres dhe kjo ngarkesë psiqike kanë frikë që do të mbetet pak më gjatë tek njerëzit, por unë uroj që besimtarët posaçërisht atë kalojnë këtë me shumë mirësi. Pra, sipas të gjitha analizave të bëra, sëmundja COVID-19 është duke u larguar dhe urojmë që bashkë me largimin e saj ajo t'i merë edhe mëkatet tona, inshallah. Amin. Besoj që ishte shumë i shkurt, shumë i qartë, edhe pse mediat botërore, pse jo edhe këta lokale, na i kanë paraqit këtë virusin COVID-19 si një gogol të çuditshëm, dhe jo rastësisht edhe publiku është futur në panik, sa që nuk don as të dëgjoj edhe një fjalë të mirë, të cilën mund të thua se mund të përfitohet nga kjo situatë. Sidoqoftë, do dalim pak në atë sferën që edhe e paraqita në fillim si një ftues aktivist i cili plot disa dekada aktual dhe aktiv në veprimtarinë islame, në këtë mejdan të gjerë të veprimtarisë islame, të jesh ftues nuk është e lehtë, krahas asaj që është e vështirë, por është edhe një mirësi, për arsye se njeriu kur është ftues robi Allah, kur është ftues islam, ai në fakt po kryen një vepër, një punë të cilën e kanë kryer profetët. Dhe kjo është nderë dhe mirësi nga ana Allahu xhaleshan. Tani nga këndvështrimi i ftuesit dhe aktivisti në trojton, si po e përjeton ju Ramazanin? Pra, kjo Ramazan është ndryshe, në fakt Ramazani është ndryshe. Unë jam shumë i sigur se Ramazani është ndryshe nga krejt mujt tjerë. Por si po e përjeton ju Ramazanin e si vjetëshëm, me sprovat aktuale, në këta rrethana ekzistuese, të ndërlidhura me pyetjen e parë, apo humbim diçka nga begatit dhe vlerat e ti, për arsye se ke parasysh, dikush ka pas njët me shku numre, s'ka shku, dikuj ka mungu, qabja, tavafi, gjamia pengamerit, mi dërgu selam, pengamberit, alej selam, varezat e bakjes, të ravija në gjami, namazi natës jemi mësuar të falim në gjami, edhe shumë aktivitetet tjera, pra, është ndryshe, edhe si Ramazan, po është ndryshe, edhe si të them, edhe në atë aspektin shpirtëror, dhe toja publik që e bëjmë, se neve ndoshta nuk mund të them se njëftues mund të jetë lartë nga aktivitetet të cilat ndërtojnë dhe ushqenjë shpirtin e ti. E thatë me të drejtë, muaj Ramazan dalon për gjithë muajve tjerë. Për më shumë, muaj Ramazan i si vjetën dalon për i Ramazanëve të vitet kaluar, sepse se cili vjen me bereqetin e vetë, me begatit e veta. Unë personalisht e konsideroj muaj në si vjetëm Ramazan si begatit të dyfisht nga Allahu Gjeleshanu drejtuar besimtarë. E para sepse vjen si kur muaj zakonisht në qëfar do rrethon, a i vjen dhe nuk mund ndalet me asgjë, por e dyta në këto kushtet dhe në këtë kohë të pandemisë globale, pra, të sëmundjes COVID-19, ku njerëzit janë në stres, janë në ankth, janë në shqetësim. Ramazani është begati e dyfisht sepse ai është si një ilaç i trupave tanë, ilaç i shpirtrave tanë. Ai është një qetësues i zemrave dhe kthjellues i mendjeve. Para mendoni angazhimi ynë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit me ibadetet tona, me ato që mund t'i bëjmë dhe të cilat nuk i prek COVID-19, sigurisht në largon mendjen pre aktualitetit të smundjes COVID-19. Dhe sigurisht në qëtëson pak, unë besoj që këto disë cili prenesh edhe ka po, edhe lajme më pak shikojmë, edhe portale më pak lezojmë sa i takon smundjes, sepse njeri u është i zonë më angazhime tjera dhe më vadet e tjera. Prandaj, në këtë shkuarje, ecje të pandemisë, unë besoj që Ramazani është begati dhe urësin vete për Allahu Gjeleshanu, këtë fundin e smundjes COVID-19, inshallah ne do ta kalojmë në adhërim më të madh tek
sa i përket Zotit, duke u largu prej smundjes. Prandaj unë besoj që kjo është një dhunti. Ramazani si vjet është një dhunti shtesë. Tjetra çështje është që besimtari gjithmonë punë duhet më shiqur me syrin pozitiv. Edhe këtë bashkëdyzim të pandemisë me Ramazanin duhet me pa me një sy pozitiv. Zoti na ka treguar në Kur'an që mund të na sjell diçka për të cilën ne mendojmë se është e keqe, por në të vërtetë ajo është në të mirën tonë. Edhe në këtë rast, unë konsideroj që detyrimisht do të duhet lidhen tash me sprovën e COVID-19 për me Ramazanin. Sprovat si të tilla, siç kemi lexuar dhe dëgjuar nga xhallarët tanë, janë pastrim nga mëkat. Vetvetiu kur ngarkohemi me një sprovë e madhe apo e vogël, kjo shërben për pastrimin tonë. Për më shumë tani që sëmundja COVID-19 si sëmundje që na ka lodhur shqetësuar shumë, inshallah është një pastrim edhe më i madh. Pastaj është çështja e dytë tek sprovat, nëse i përballojmë ne sprovat me durim, atëherë sigurisht që në to ka hajër, siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ti krahasojmë sprovat tona sot, përfshi këtu edhe pandeminë tek e fundit, me sprovat e të dërguarve të Zotit, atëherë ne vërtet duhet të turprohemi nga ankesat që ja bëjmë Zotit për sprovat që na bie. Pra në këtë rast, pra unë mendoj që ky muaj Ramazan është shumë më i veçantë se sa gjithë muajt tjerë Ramazan, sepse asnjëherë nuk na ka ndodhur që të na godet me një smundje të tillë që ka përfshirë gjithë botën. Sigurisht ka ardhur Ramazani për njerëzit që kanë qenë smur individualisht, ndoshta i ka kap me një luftë në një vend të caktuar, ndoshta diku me një fatkeqësi natyrore, por ama me këtë smundje që ka kap gjithë globin, unë nuk besoj që ka një Ramazan që njihet në shekujt e fundit. Pra është i veçantë. Dhe në këtë kuptim, thashë dhe do të përsëris, unë për vete e shoh si një begati ardhjen e ti në këtë kohë, sepse ne do të merremi me Ramazanin edhe do t'i harrojmë telashet e COVID-19. Sa i përket asaj ju keni plotësisht të drejtë, për shembull që Ramazani vjen si vjet dhe e privon besimtarin nga disa adhurime. Në rend të parë, për shembull në trevat tona, kemi të bëjmë me këtë mbyllje të xhamive, patkeqësisht, edhe besimtari dhe besimtareja është e privuar nga shkuarja në xhami, në namazet ditore, dhe sigurisht privohet nga këto dy simbolikat që përmendët, namazi i teravis dhe shtesë namazi i natës. Ky është shqetësimi kryesor, besoj që sa i takon Ramazanit të si vjetëm, por ama, nëse e pranojmë si caktim të Zotit, nëse e pranojmë si një sprovë që na ka goditur me lejen e Zotit, atëherë ne duhet të gjejmë qetësinë edhe në këtë pamundësi për të vizituar xhamiat, edhe për këtë pamundësi për ta kryer namazin e teravis apo namazin e natës, dhe sigurisht qetësinë do ta gjejnë edhe ata që si vjet kanë planifikuar të shkojnë në umre për ta kryer umren në muajin Ramazan. Sidoqoftë, unë besoj që ajo pjesa tjetër i ibadeteve që kanë të bëjnë me Ramazanin nuk sungohet as pak. Përkundrazi, ato fitojnë më shumë vlerë. Për shembull, edhe agjërimi që sëmundja COVID-19 nuk e dëmton tek njerëzit, përjashtimisht ata që mund të jenë të sëmurë. Unë besoj që në këtë situatë të ngarkesës fizike dhe psiqike do të jetë një lehtësim shtesë. Leximi i Kuranit apo dhikri për kujtimi i Zotit në këtë muaj e kanë peshën edhe më të madhe, sepse njerëzit kur janë zakonisht të sprovuar apo kur janë të shqetësuar për diçka, kur përballen me problemin, e arrin nivelin më të lartë të besimit sa i takon lidhjes së tyre me Zotin. Po ashtu ky Ramazan nuk na privon asgjë nga veprat e ndryshme bamirëse, të cilat ne mund t'i kryejmë edhe si individ, po edhe si kolektivitet. Pra, unë konsideroj që e pjesa më e madhe e aktiviteteve që besimtari i kryen këtë muaj, mund t'i realizon sërish, pa ndonjë shqetësim të madhë, pa ndonjë problem të madhë, sepse hapësira e punëve të mira është e gjë. Dhe për më shumë, nëse këtë e lidhim tani edhe me këtë pamundësinë e lëvizjes së tepër, nëse e lidhim me izolimin në shtëpi, nëse jemi të privuar nga shëtitjet e mëdha, nëse jemi të privuar nga ato gostit e mëdha të iftarit të ke fundit që bëheshin edhe në për shtëpi dhe në për lokale dhe në vendet të ndryshme, atëra unë mendoj që kjo mbyllje, kushtimisht thonë, e jona në shtëpit tona, do tjetë një arsye shtesë që lidhja jonë me Zotin tjetë edhe më e madhe, dhe ne edhe më shumë
t'i përkushtohemi këtyre adhurimeve që përmenda edhe më herët, përfshirë agjërimin, edhe Kur'anin, edhe dhikrin, edhe leximin e ndonjë libri apo diçka tjetër. Pra, do ta them fonda që e thash në fillim, Ramazani në këtë periudhë nga besimtari duhet të shikohet si një begati shtesë në kuptimin e qetësisë shpirtërore që ja dhuron inshallah. Padyshim, është e vërtet se shekullin e fundit ose dekadët e fundit shoqëria islame, shoqëritë botërore nuk janë të njohur me një sfidë të tillë, por unë do të shkoj diku më larg, atje ku Ramazani u bë farz, pra në kohën e Nuhit alayhis salam. Nuhi alayhis salam kur u bë Ramazani farz, erdhi edhe koha e tufanit. Dhe ai gjindeshte në anije, dhe në anije gjindeshte plot 6 muaj. E kur pejgamberi alayhis salatu vesselam foli për atë anije, për atë karantinim brenda, keni parasysh domethënë nuk ishte vetëm me njerëz brenda anije, kishte edhe kafsh, nga si prania ishte e mbyllur. Dhe aty kundërmonte një erë jo e këndshme, por ashtu se ishin kafshët aty, pejgamberi Allahu kur foli për këtë çështje tha Nuhi alayhis salam për çdo ditë ishte agjërueshëm, për çdo ditë agjëronte, nga se edhe në atë kohë ishte bërë edhe farsa agjërimi. Pra historia islame sikur po na i përsërit një agjërim në karantinë tash ose si jo të jemi të mbyllur në atë formë si ishte i mbyllur Nuhi alayhis salam, pra ne jemi të mbyllur me familjet tona. Besoj që edhe për pyetjen e ditë që ta parashtrova edhe ata të cilët më ndjekën edhe për pyetjen janë dakord, po sigurisht edhe për përgjigjen janë shumë dakord. Sipas jush, a mendoni se do të ketë ndonjë ndryshim në qasjen ndaj jetës së kësaj bote? Duke pas parasysh se si ishim, si po jetojmë, e si do të dalim nga kjo, e si do të jemi pasi të dalim, tek njerëzit në përgjithësi, tek besimtarët në veçanti, në periudhën e cila po vjen. Zatem, përfitimi më i madh nga çdo sprov, tash në këtë rastin konkret nga pandemia ku jemi, do të jetë nëse prej saj ne dim të përfitojmë, ti marim të mirat e saj, kushtimisht të thonë, dhe pas saj, sepse pandemia një ditë do të shkon, çdo fillim e ka fundin e vetë, dhe kjo do të shkon një ditë, dhe gjithçka do të varet sa ne do të dim të ndryshojmë pozitivisht kur të përfundon e gjithë kjo. Unë shpresoj, nga natyra ime optimiste, unë shpresoj se edhe në nivel njerëzor, edhe në nivel institucional, pra shtetëror, do të ketë ndryshime pozitive. Në këtë rrafshin institucional apo shtetëror, unë uroj që liderët botëror të ndryshojnë qasjen e tyre ndaj të gjitha kombeve, etnive dhe përkatësive fetare. Sepse fatkesisht, deri tash ne çfarë nuk kemi pa në këto raportet e ndërsjella, kemi pa shumë padrejtësi, kemi pa shumë dhunë, kemi pa shumë pozicione të palakmueshme shtete vizavi shteteve apo individ vizavi individ. Në këtë drejtim unë uroj, thjesht kam shpresë që të ndryshon dhe që kjo pandemi COVID-19 të bën që edhe liderët shtetëror ta kenë marrë mësimin e tu. Cili është mësimi më i mirë për ta kuptuar se njeriu sa është i dobët. Duke u gjenjëzuar nga një krijesë e vogël siç ishte virusi. Dhe shpresoj ta kuptojnë se edhe kur mendojnë se kanë arritur majat e zhvillimit dhe kur kanë zotruar tokën dhe qiejt, ata i gjunjëzon një superfuqi e vogël. Kjo sa i përket shteteve dhe institucioneve. Edhe por po ashtu kjo vlen edhe në rrafsh njerëzor, edhe në rrafshin ton individual. Unë shpresoj që ta kuptojmë që jemi të dobët karshi fuqisë së Zotit. Dhe mbi të gjitha nga kjo sprovë të dalim me mësimin që njerëzit kanë nevojë për njëri tjetër. Njeriu nuk është qenie egoiste, është qenie sociale, shoqërore dhe ka nevojë për të bashkëvepruar dhe mirëkuptuar me të tjerë. Unë besoj se do të ndryshojë po ashtu në rrafsh njerëzor edhe qasja e njerëzve ndaj jetës, ndaj familjes, ndaj shoqërisë. Pa dyshim duke ndryshuar edhe qasja e njerëzve ndaj Zotit. Duke pas parasysh për fatëkesh shkallën e lartë të ateizmit në vendet e ndryshme perëndimore, po pse jo, ndoshta e kemi të pranishëm edhe në trojet tona, dhe uroj që kjo sprov të ndryshoj këtë qasje tonë sa i përket edhe Zotit.
besimtarët në veçanti besoj se duhet të nxjerrin shumurësi nga jeta e këtyre disa muajve. Thjesht ne duhet t'i kthehemi më shumë vetvetes, ne duhet t'i kushtojmë shumë më tepër rëndësi familjes, rrethit që e kemi në afërsi. Jo në kuptimin e forcimit të egoizmit, por në kuptimin e ngritjes son, edukimit ton, në kuptimin e bashkëveprimit edhe me familjarët ta. Unë personalisht, këto ditë kam pa dhe kam dëgju për shumë raste pozitive të reflektimit të njerëzve gjatë kësaj periudhe disa mujore, dhe posaçërisht tani në Ramazan. Dhe besoj që kjo që kam dëgjuar dhe besoj që keni dëgjuar edhe ju, është një mbështetje e fortë e kësaj që po them. Pra njerëzit në rrethona të tilla fillojnë të reflektojnë pozitivisht. Dhe unë kam besim që edhe besimtarët do ta dinë të nxjerrin margaritaret e urtësisë nga kjo sprovë, nga ky muaj i Ramazan. Thjesht e kemi të i kaluar këtë sprovë më së mirë nëse mësojmë prej saj, edhe nëse dim si ti artikulojmë gjërat edhe më mirë në të ardhmen. Besoj që në të ardhmen do të më tepër kujdes të kemi për thelbin e gjërave, për brëndësinë e tyre, sepse kam frikë që në të kaluarën disa punë patëm filluar të na bëhen rutinë. Madje marr guxim të them edhe ndoshta disa adhurime që i kemi bën të kaluarën, disi i kemi pas të kaluar në rutinë. Do vuroj që kjo të ndryshojë dhe që inshallah njerëzit ta kuptojnë që kanë nevojë për Zotin fillimisht, kanë nevojë për familjen, kanë nevojë për shoqërinë, kanë nevojë për ta ngritur veten. Ne kemi nevojë për njëri tjetrin, sepse vetë jemi të paaft, jemi të pafuqishëm dhe ndoshta përfitimi më i madh po them do të jetë ky. Të dim si ta vlerësojmë jetën, të dim si ta vlerësojmë madhështinë dhe begatitë e Zotit dhe pastaj të dim si të ndërveprojmë me vetveten tonë, me familjen tonë dhe me shoqërinë që e kemi. Faleminderit. Është vërtet se filluam pak me pandeminë, pastaj këndvështrimi i ftuesit përsëri në këtë situatë në Ramazan dhe do të vazhdojmë një pyetje tjetër, duke pas parasysh se neve jemi tash online, por jemi tek faqja e Forumit Rinor Islam. Dhe kur jemi tek faqja e Forumit Rinor Islam, ke parasysh se këtu vetëm rinia frekuenton. Është një organizatë rinore e cila ka të bëjë direkt me rinin, me atë shtyllën kurrizore të shoqërisë. Dhe ju si veprimtari i kaheshëm dhe në bazë të përvojës tuaj, pra kam parasysh duke filluar nga vitet e 80-tave gjerë sot, veprimtaria, daveti, botimi i librave, konferencat, seminaret e ndryshme, cila është këshilla juaj për rinin tonë? Në rend të parë, gjithsesi si të bëhemi më produktiv dhe më të dobishëm për shoqërinë ku po jetojmë, edhe më gjë, pse do të thonë po na ndëgjojnë vetëm Maqedonia, po na ndëgjojnë edhe Shqipëria, edhe Kosova, edhe Mali i Zi, po edhe diaspora. Unë shfryzoj këtë pyetje tënde për ta përgëzu Forumin Rinor Islam për aktivitetin dhe për punën që po bën. Faleminderit. Për këtë veprimtari dekadëshe në të mirën e shoqërisë. Dhe po ashtu ky emision dhe ajo që po shohim në rrjetet sociale gjatë kësaj jave është ajo fryma tjetër pozitive që ndoshta ndoli prej mendjes dhe nuk përmenda më herët në këtë kuptimin e këtij Ramazani si vjet në këtë formë. Vërtet disa gjëra na janë mbyllur, na janë kufizuar në rënd të parë xhamit tona dhe ndoshta nuk kemi këtë mundësinë e vijimit të ligjëratave të shumta, por ama unë e quajta para disa dite në rrjetet sociale ka ndodhur një revolucion në kuptimin e ligjëratave, nasihateve, emisioneve të tilla debatuese, në kuptim të leximit të Kur'anit, të haditheve kështu me radhë. Pra, besoj që ky përfitim që doli nga kjo pandemi në këtë rast dhe që po shfrytëzohet më së miri gjatë Ramazanit, duhet të vazhdojë edhe në të ardhmen dhe të jetë një rrugë ku rinia jonë në përgjithësi, ndërsa Forumi Rinor Islam në veçanti duhet jeti praneshëm edhe më tepër. Sigurisht edhe kur të hapen rrugët dhe kur të mundësohet kjo kontakt fizik më i afërt, rrjetet sociale e kanë efektin e vetë dhe aty mund të dëgjojnë dhe shohin edhe njerëz në largësi të mëdha, sikur që edhe vetë ndoshta na shohin vëllezër dhe motra edhe nga Kosova, Shqipëria,
vina preshevës apo dhe diku në Perëndim. Pra uroj që kjo rrugë që keni filluar pra të vazhdoj edhe më tutje dhe të jeni produktiv si forum i rinor islam edhe në këtë frujim. Sa i takon të ashtërive tanë, unë besoj që këshilla ime do të ishte që hapi i parë që të rinë tanë duhet të ndërmarin për të qenë produktiv për të tjerët, është që të investojnë tek vetvetja. Të investojnë tek vetvetja në të gjitha aspektet. Edhe në aspektin intelektual, edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin edukativ e shpirtëror. Sa më të fortë të jemi në të gjitha rrafshet e mundshme dhe sa më shumë dije dhe edukat të kemi, atër sigurisht do të jemi edhe më produktiv për të tjerë. Nuk mund të jemi produktiv për të tjerë nëse nuk e kemi ngritur vetën dhe nëse nuk jemi produktiv për vetën. Pra ky është hapi i parë. Besoj që të rinjtë tanë kanë nevojë t'i kthehen vetvetes në kuptimin e një ngritje të mirëfillt dhe të shëndosh. Pastaj e dyta që detyrimisht del për të vetes është, më thash edhe më herët, fola për familjen, këtë qeliz themelore të shoqërisë, ku i riu duhet të jetë mbështesi kryesor dhe shembulli më i mirë për ngritjen e familjes. Sepse sot një i ri, nëse do të jetë një prind, do të edukoj edhe fëmijët e tjerë dhe kontributi më i madh i të riut, i të rejes dhe produktiviteti më i madh do të jetë brenda familjes, sepse pasardhësit mund të jenë të mirë ose mos e dash Zoti, mos janë pra si të tillë. Niveli i tretë është gjetja e paqes me njerëzit. Unë besoj që fola më herët që njeriu është qenie sociale, shoqërore, nuk është diçka që ekziston vetë, që mund të jetojë vetë. Pra, në bashkëveprimin me njerëzit duhet ta gjejmë paqen dhe mirëkuptimin. Gjithmonë është thonë me të drejtë, e jona mbetet ajo që bëjmë për të tjerët, ajo që japim për të tjerët. Edhe një buzëqeshje nëse japim për të tjerët, besoj që do të jetë ajo që do na gjendet nesër. Secili prej nesh, secili i ri në këtë rast, pasi po flasim për të rinj, ai mund të jetë hero i dikujt. Në kuptimin e ndihmës, në kuptimin e këshillimit, në kuptimin e orientimit për të mirë. Tash në familjet tona, në fqinësi, në lagjet ku jetojmë, në shkollë, në fakultet, të vendi i punës, gjithandej ku gjen mundësi komunikimi. Thjesht secili prej nesh mund të jemi melhem për një zemër të dënduar. Dhe produktiviteti që duhet ta tregojnë të rinjtë tanë vis-a-vis të tjerëve, pra e ka shtyllën kryesore. Fillimisht e ka ngritjen e vetvetes dhe pastaj gjetja e formave të ndryshme të kontributit. Fusha e veprave të mira shumë e gjerë dhe secili në bazë të prirjeve të veta, në bazë të aftësive që i ka, mund të kontribuojë diçka, mund të ndihmojë diçka. Mos harrojmë, ka pas punë të vogla të cilat kanë shpëtuar njerëz nga zjarri dhe ka pas veprime të vogla të cilat kanë dërguar njerëz në zjarr. Ne kemi dëgjuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na rrëfen për një grua që lidhi një mac, nuk i dha ushqim dhe nuk e lejoi të ushqehet vet dhe e meritoi xhehenemin. Zoti na ruaj. Dhe po ashtu kemi dëgjuar për një grua tjetër të përdal e cila i dha ujë një qeni, e shoj etjen e tij dhe fitoi xhenetin. Pra asnjëherë mos ti nënshmojmë veprat, punët, aktivitetet që mund të bëjmë. Ne mund të jemi produktiv për dike, i cili ka nevoj me një busqeshi. Ne mund të jemi produktiv për dike vetëm me një fjalë, me një këshirë. Ne mund të jemi produktiv dhe të lëmë gjurë në jetën e dikujt, vetëm se e kemi shoqëruar nga shtëpia deri tek ambulanca. Format, rrugët e të qenit produktiv janë shumë të gjera dhe unë uroj që rinia jonë vërtet ta kuptoj këtë. Mos të zhvlerësoj asë një punë, mos të le anësh asë një veprim, por të mundohet në secilën formë, në çdo mënyrë të kontribuoj për shoqëni dhe të jetë sa më shumë produktiv. Po e them, kushti kryesor që duhet ta kemi secili prej nesh është që fillimisht ta ngrisim veten. Të bëhemi produktiv për veten dhe pastaj me ngritjen tonë personale të bëhemi produktiv edhe për të tjerët dhe në këtë drejtim unë mendoj që secili nga ne mund të jemi individualisht produktiv, por ama unë ftoj të gjithë ata që dëshirojnë të jenë kolektivisht produktiv, pse jo, ta bëjnë këtë edhe në formë të organizatave të ndryshme, në rastin konkret Forumi Rinor Islam, ose përmes dikujt tjetër, sepse niveli i produktivitetit në formë të organizuar është shumë më i madh se sa që mund të jetë në rrafsh individual. Faleminderit, doktor.
është e vërtetë se neve filluam si mjek, edhe pse ndoshta kohën të cilën e kishim në dispozicion e kaluam, por neve sonte do e kalojmë patjetër. Ndoshta nuk e kemi rastin shpesh të kemi musafir jo hoxhallar, po ftues islam. Dhe filluam si mjek nga profesioni juaj i parë. Dolëm tek ftuesit, pastaj folëm pak për Ramazanin, folëm për shumë sende tjera, për pandeminë, për produktivitetin, për rinin, për shumë sende. Dua të kthehem atje ku dua unë, në fakt. Atë që edhe e përmenda në fillim, pra, doktori Mohamed Murtezi është drejtor i shtëpisë botuese Furkan. Jo rastisht bëhet fjalë për një shtëpi botuese e cila veprimtarinë vet e ka plot 25 vite, me një numër të madh të botimave. Do doja një pyetje ndoshta pak, si ta them, nuk është ngacmuese për shoqërinë, po sa është niveli i lexueshmërisë, domethënë sa lexon shoqëria jonë, përfshi këtu Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Lugina, Mali, Zi, diaspora, duke pas parasysh se në faqen, në fanpage-in e shtëpisë botuese Furkan ISM, qoftë në Facebook, në web faqen e saj keni bërë, edhe në Instagram keni bërë ca reklame me ata libra të cilët i keni bërë shumë lirë, me një paket librash, pak të tani për Ramazan, edhe në këtë periudhën e karantinimit, sa është numri juaj, sa libra keni botuar, si e vlerëson ti, si një drejtor një shtëpi botuese plot 25 vite me autorë të ndryshëm, duke filluar nga Dr. Yusuf El Kardawi, Said Kut, Hasan El Benna, Amro Halit, Muhammed Ratib Nabulsi, Selman Aude, Aydel Karni, të gjithë këta emra të mëdhej botëror të sjellura në Shqip nuk është pak. Por do thoja, si ju e shihni, do të thonë sa është aktiv shoqëria në lexim, sa ata e dojnë librin, sa jemi neve të shoqëruar me librin. Të paktën tani në Ramazan, pejgamberi sa Kur'an të lexonte për çdo ditë, por në Ramazan të shtonte leximin. Kjo tregon që jo vetëm Kur'anin ne vetë lexojmë, të lexojmë edhe diçka tjetër e cila do të na lehtësojë të kuptuarit e Kur'anit. Si mendon ju, a ka ngritje lexueshmëria në nivel kombëtar, do thoya, tek shqip folësit? Falënderit, Hoxhasan. E thatë edhe vetë, Furkani është shtëpi botuese më shumë se 25 vjetë, që nga vitin 1994 dhe deri tash ne kemi botuar më shumë se 600 tituj të sjellë në gjuhën shqipe nga autorë të ndryshëm, pjesë të konsiderueshme prej tyre i përmende. Unë gjithmonë e them me njerëzit me cilët bashkëveprojmë aty, që jemi pjesë e stafit të shtëpisë botuese Furkan, që obligimi ynë është t'i ofrojmë lexuesit sa më shumë tituj të ri, si pas nesh tituj me vlerë, dhe po mundohemi që këtë punë ta bëjmë sa më mirë. Sigurisht, si njerëz që jemi, kemi edhe mungësi dhe ndoshta dëlshime, por urojmë që qëllimi joni pastër të jetë mbi të gjitha dhe lexuesit të jenë të kënaqur me titujt e shtëpisë botuese Furkan. Kur jemi tek lexuesit, është e vërtetë që viteve të fundit apo ndoshta këtë dekadën e fundit ka pas një rënje në kuptimin e leximit, por sikur ka një kthim. Ne po e shohim me ofertat e shumta që kemi bërë edhe para vitin e kaluar, edhe si vjet, shohim se ka një interesim tek lexuesit tan sa i takon porosisë së librave dhe asaj shitje që bëhet online. Dhe vërtet ne jemi munduar që të bëjmë përzgjedhje të titujve sa më të mirë, të ketë një ofertë në edhe në çmim që është më i kapshëm dhe pastaj edhe dërgesat ju bëhet atyre falas në për shtëpitë e tyre dhe si vjet që kemi këtë ofertën e Ramazanit, ka një interesim të dukshëm nga njerëzit dhe kjo është një shpresë, një thirrje shpresë që të rinë tanë, të reja tona, njerëzit tanë në përgjithësi po i kthehen leximit. Njerëzit duan librin, ndoshta kanë qenë faktor të ndryshëm që në periudhë të caktuar kanë ndikuar që dikush pak t'i largohet, ndoshta teknologjia ka bërë vetit, rrjetet sociale kanë bërë vetën, por libri mbetet miku më i mirë i njerëzit dhe shihet, vrehet e kove të fundit që interesimi është në rritje e sipër, ndoshta këto oferta tona janë një tregues i mirë për ne, për Furkanin po flas, dhe uroj që lexuesit të shtohen edhe më shumë. Ne ajo çfarë mund të themi si shtëpi botuese Furkan, është premtojmë që do të sjellim tituj të ri,
tituj të përzgjedhur, autor të njohur, dhe po besoj që do të arrim të vendosim një lidhje shpirtërore e botuesi dhe lexuesi, inshallah. Inshallah. Ashtu siç ju kam ju kam lajmëruar të ndëgjuar të dashur ndëgjues dhe përcjellës të këtij emisioni, në fillim ju pra në lajmërim ju thash që sot do të parashtrojmë tre pyetje. Doktori ka vendosur të shpërndan tre libra nga jeta e pejgamberit alayhis salam, por unë nuk isha dakord që ata tre libra të shpërndan ashtu. Por dua të bëj tre pyetje nga jeta e pejgamberit alayhis salam, të cilët janë shumë të thjeshta. Dhe besoj ata të cilët na ndjekin do i dëgjojnë pyetjet me vëmendje. Ata të cilët do të jenë të parët në përgjigje do ta marrin këtë libër edhe dy sikur ki. Pra ky libri, sikur që e shihni, është një libër i cili flet për jetën e pejgamberit alayhis salam në më shumë se 500 faqe. Është botimi më i ri i shtëpisë botuese Furkan, pra i këtij viti, dhe ai i cili do të përgjigjet në pyetjen time të parë, këtë libër do ta ketë pjesë të bibliotekës së tij, edhe që do të lexojë dhe do të përfitojë. Pra, pyetja ime, besoj që edhe përgjegjësi ose moderatori teknik në faqe, pra vëllain tonë që ndoshta ata që shihen më pak, neve më pak i falenderojmë. Dhe dua t'ju them një ndodhi, kështu para se të filloj, pse ata që shihen më pak kanë vlerë më të madhe. Janë disa vende afër Qabës ku këmbë e njeriu nuk mund të shkelë, ose në mbrendit e Qabës, këmbë e njeriu nuk mundet me shkelë. Për arsye se është e ndaluar, ndonjëherë vjen mbreti i Arabisë Saudite ose ndonjë mysafir shumë special i tij. Por ai i cili futet për çdo ditë është një pastrues. Ku për neva i pastruesi ndoshta nuk ka ndonjë vlerë shumë të madhe në shoqëri, se është pastrues. Domethënë se neve e shohim pastruesi është në niveli më i ulët, domethënë po bën punën shumë të ulët, domethënë po pastron. A ku ta shiqosh nga aspekti pozitiv, ai nuk po pastron. Ai thjesht po na pastron neve, nga se neve kemi bë, do me thonë, atë plehun edhe, a i po na pastron neve. Pra, a i cili po futet për çdo dit, në qabe, mbrenda, pra te qabje, jo dhe objekti kretë qabje, vetëm ta e zeza, do me thonë që shihet, që futet mbrenda dhe e pastron për çdo dit, është një pastrus, pra nuk është mbret, nuk është kryetar shteti, nuk është një misafir shumë special i mbretris ose i kryetarit të Mekës edhe kështu me radhë. Por, peshorja Allahu Xhaleshanu gjërat i matë ndryshe. Unë të ta falendoj për zemërsisht atë vllahun i cili qëndron pas kësaj kamere. Dhe po i manajon të gjitha këta, do shte edhaj, e han një tari shumë shpet tjesh për me regullu këtë emisionin që publiku të përfitoj. Dhe unë e falendoj për zemërsisht e Ebrar Sherifin, Allahu e shpërblef, i cili tani do të kujdeset që të shef se kush do të jenë të parët në përgjigje për ta fituar një libër siki, pse jo edhe dy sikur ke, pra sonte do shpërndajmë tre libra. Dhe pyetja e parë imja për sonte është kush është nga burrat dhe nga gratë të cilët e pranuan Islamin të parët nga pejgamberi alayhi salatu vesselam. Pra është një grua dhe një burr. Ata të cilët të parët e pranuan Islamin nga pejgamberi alayhi salam. Ai i cili thotë këtë përgjigje i parë me emër, me mbiemër, do ta fiton këtë libër. Neve tani do të presim përgjigjen dhe besoj që do të kemi përgjigje shumë të shpejt, se pyetja nuk është e vështirë dhe nuk mendoj se pyetja nuk është për mua, hoqa sana, po jo. Jo, ti mundesh vetëm me përgjigje. Vetëm nëse në gjatë fika na është përgjigj shumë shpejt, nuk e di tash në gjatë fikës sa ti hap na libra si shumë profesor, po s'ka lidhje, pasi është përgjigje i pari, atëherë në gjatë fikës. Ja, ja. Ai ja dhuron dikujt tjetër, sigurisht. Në gjatë lika ja dhuron dikujt tjetër. Në gjatë lika e merr ja jep do një nxënësit vetë, se në gjatë lika është profesor në shkollë të mesme dhe besoj që tani e ka marr malli për nxënësat dhe kur fillon shkollë do t'ja dërgoj këtë nxënësit më të mirë që e ka në klasë. Pra libri i parë shkon te profesor Nexhat Lika. Atë kemi në Shkup dhe kemi shumë të lehtë të mbrim deri te profesor Nexhat Lika që t'ja japim librin. Pyetja e dytë është përsëri nga jeta e pejgamberit alayhi salatu wasalam, por kjo ndoshta pak më e vështirë. Do të thonë, a ka mundësi ti ndajnë dikush
sa fëmi i kishte pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe nga ata fëmi sa ishin djem dhe sa ishin vajza. S'po i kërkoj emrat për arsye se emrat janë të vështirë, ndoshta ndonjë nuk i kujtohen emrat. Besoj që edhe doktori është dakord me pyetjen të cilën po e bëj, është shumë e thjeshtë. Sa fëmi i kishte pejgamberi alayhi salam, nga ata fëmi sa ishin djem dhe sa ishin vajza. Ajtemi Rustemi e ka dhënë përgjigjen për pyetjen e parë, por e ka dhënë pas në gjatlikës. Audorela e Lezi edhe ajo ka dhënë përgjigjen e saktë, por e ka dhënë pas në gjatlikës, kjo që librin e fiton në gjatlika. Besoj që në emisionet tjera nuk dhe t'i harojmë edhe këta dy motrat që t'ju dhurojmë nga një libër. Pra, libri i dytë shkon për Audorela e Lezi. Audorela nuk e dim kush është, nuk mund të themi se e njohim sikur në gjatlika, pa dyshim që ajo do të nashkuaj në mesaj privat, në tregoj adresë në këshu me radhë, pra librin e fiton Audorela e Lezi, cila ka përmendur se pejgamberi alayhis salam kishte 4 vajza dhe 3 djem, pra Rukijen, Zejnepin, Umi Kulthumin, Fatimen, Ibrahimin, Kasimin dhe Abdullahun. Pra, libri i dytë është për Audorela e Lezi. Kjo është libri i dytë për atë, dhe pyetja e tretë, nëse ndokush mund të më thotë si kishte emrin gruaja e fundit e pejgamberit alayhi salatu wasalam, me të cilin ai kishte edhe një djalë dhe ai djalë kishte emrin Ibrahim. Pra si kishte emrin gruaja e fundit e pejgamberit alayhi salatu wasalam? Tu s'kemi përgjigje, sigur tani po punon Wikipedia, Google, duhet me gjetë përgjigjen. Ende s'kemi përgjigje. Ajfer Idrizi Abdullahu, gabim është përgjigja. Audorela e Lezi përsëri ti ke fitu një libër dhe tani na duhet të ndrojmë pyetjen. Për arsye se njëtin libër nuk e japim për pra ishte marja dhe nuk fiton më libër të dytë. Pra, së është libri i njëjtë dhe besoj që nuk ke nevojë për edhe një të njëjtë sikur ky. Atëherë do të na detyrohet ta ndrojmë pyetjen. Më thuani kush e shoqëroi pejgamberin alayhi salatu wasalam në fillim të hijrëtit? Se gjatë hijrëtit pejgamberin alayhi salatu wasalam e shoqëroi Ebu Bekri dhe këtë të gjithë e dim. Por në fillim kishte edhe dy shoqërues. Jashtë Ebu Bekrit kishte edhe dy shoqërues, pra ishte një djalë dhe një vajzë. Ata të cilët e shoqëruan ata të cilët i dërgonin lajme pejgamberit alayhis salam në shpellën Thaur, dhe ai i cili i fshinte gjurmët ka kalonte ai ose ajo që i dërgonte lajme që mos ta kuptojnë paria me kase se në advent, pra në shpellë është i dërguari i Allahut. Nëse dikush di më të më tregoj këta dy emra që janë shumë të rëndësishëm në historinë islame dhe shumë pak përmendet, dhe duhet të dini se pejgamberi alayhis salam sa shumë vlerë dhe rëndësi i dha gruas, që ja beson një sekret shumë të madh të migrimit, të ndërtimit të shtetit islam, të asaj fjalës së lirë. Pra neve nuk do ta kuptojmë lirin, ose kishim kuptuar, i nderuari doktor, rëndësinë e lirisë të cilën e kërkoi pejgamberi sa me migrimin, sikur që mos ta kërkojmë lirin tani kur jemi të izoluar. Të dalim jashtë dhe të hesim, të pim një kafe, ta ham një ambëlsirë në qashin e bukur të shkupit, pas i thanë, kur tani nuk mundemi. Pejgamberi a.s. ishte ai i cili përsëri Audorela. Jo Audorela, dhe të më të tirojsh gjenë si fit të ndroj pyetjet. Mos u përgjigj ti. Do të ndrojmë pyetjen përsëri. Është e vërtetë se ishte djali e Bubekrit dhe vajza e Bubekrit, pra Esma. Neve do të shkojmë një pyetje krejt tjetër. Në cilin vit lindi pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe nga cili fis është pejgamberi Allahut Muhamedi alayhi salatu wasalam? Pra në cilin vit lindi, si ishte i njohur ai viti dhe nga cili fis është pejgamberi alayhi salatu wasalam? Atje dhe ku isha i nderuari doktor, neve
tani duhet me ndodhë disa gjëra për ta kuptuar një vlerë. Pra neve e kuptuam hijretin, ashtu si që ta një djetar një ditë, dersa po e ndëgjoja, ta neve kemi kuptuar hijretin sa është ndërtim i shtetit islam. Ta asë njëherë nuk e kishim kuptuar hijretin sa ishte ikje nga një izolim për ta kap lirinë e shprejhjes, lirinë e veprimtarisë. Jo, kjo është një rregull e jetës, është njeriu kur privohet nga disa gjëra u adin vlerën, u kupton vlerën edhe më shumë, dhe unë shpresoj që sendeve të mira, gjërave të mira që janë në jetë u kuptojmë vlerën pasi të kalojnë kjo pandemi. Dhe besoj që thash më herë, besoj që njerëzit do ta kuptojnë edhe Omeri radiallahu anhu, i cili në luftën e Uhudit zbriti ajeti kuranor kur sahabëve ju shpërndaj lajmi se ka vdek i dërguar i Allahu. Dhe zbrita jeti kuranor, ajo është njëri nga të dërguarit si kur ishin ata të partë, aj do të vdes dhe ju do të vdes dhe shka mendon ju se pasi të vdesa ju do të largohen nga feja Allahu. Pra kështu ishte ajeti nëse neve për këthejmë bukfalisht. Omer radiallahu anhu tha, këtë ajet e kuranor e kam kuptuar vetëm pas vdekis e Muhammed a.s. E kam lizuar shpesht, ta po nuk e kisha kuptuar gjerë sa nuk vdish i dërguar i Allahot me pasë, me të vërtet a i do të vdes, se nuk kisha besuar sa i do të vdes. Pra ndë është mirë, ndo shtë një pikpamja tjetër, ndodhja së provave tila për t'i kuptuar. Ta, disa... Lindi ka dhënë përgjigjen e sak të lindjes, pra viti 571. Është gjysma e përgjigjes. Pra, më thuaj nga cili fis për nga mbjera sam ishte. Po ta jap gjysmën, do më thonë 50-50, jo nga Kurishit, po ishte një fis tjetër. Kurishit ishin të gjithë, po ishte një fis tjetër. Se s'ka allo tjetër me gjysmë, atër nuk ka dhe. Mirë, ma si doktoria pranon përgjigjen e gjysmë pra të Blerta e Lezit, viti 571, atërre kjo libër shkon të Blerta e Lezit, edhe Blerta nuk e dim kush është, që që është mirë ajo në mesajin privat pra të forumit të rinor islam, të shkruan adresën, emrin, biemrin dhe adresën ku mund të adërgojmë këtë liber, pa dyshim sa jo tani jemi në izolim dhe nuk mund vje të marë, ose nëse e din se ku është zyrja e shtëpis bëtu se Furkan, besoj që mund të shkon të marë, por si do që tjetë, nëse na tregon adresën, do të kujtesim që neve të ta sjellim librin gjertë e shpia. E ndëruara Arta nuk është fisi Kurejsh, pra e përmendën edhe fisin Kurejsh, pra është fisi Hashimi, pra pejgamberi sa më është nga fisi Hashimi, i cili është pjesë e Kurejshitëve. Allah ju shpërbleft të gjithve për ndëgjimin, për përcjelljen e mesazhit, për përcjelljen e këshillave të doktorit të nderuar Muhammed Murtezë, veprimtarit të njohur në Republikën e Maqedonisë, Kosovës dhe Shqipërisë, qoftë me fjalën dhe veprën e tij, qoftë me librin të cilën ai boton, qoftë me autorët e mëdhej të cilët ai na ofron, unë do ta falenderoja përzemërsisht duke lutur Allahun xhaleshanin që atij dhe të gjithë muslimanëve inshallah Allahu ua ka pranuar agjërimin, ua lehtëson ditët në vijim dhe ua pranon dhe i vendon në peshorën e punëve të mira ditën e kiametit. E ndëruar doktor, nëse keni një mesazh për fund, urdhëroni. Faleminderit shumë, edhe një faleminderit për ftesën, për mundësin që t'jem para jushe dhe para atyre që po ndjekin këtë emisionë me shumë vlerë dhe për umit rinur islam, edhe njerë ju përgëzoj dhe Zotë ju shpërbleft. Mesazhim i fundit do t'ishte që t'i shfrytëzojmë këtë ditë Ramazanit në mënyrën më të mirë të mundshme. Janë ditë të numëruara, janë orë të numëruara, janë frymë të numëruara. Shpërblimi i këtyre ditëve të Zotit është i pakompenzueshëm në muaj tjerë, prandaj ta harrojmë smundjen COVID në kuptimin e ngarkesës psiqike, sepse si mjek un kam prap obligim ta them që duhet të kemi kujdes, ato që thrasin mjekët në kuptimin e distancës fizike, higjienës, mos grumbullimit të tepërt, mbeten ato në fuqi, por në kuptimin e stresit të ngarkesës psiqike ta lëm COVID-19 me një anë dhe të merremi me muajin e Ramazanit me këtë musafir të dashur në shtëpitë dhe familjet tona, me këtë muaj të dashur të Zotit dhe për njerëzit, t'i shfrytëzojmë këtë ditë orë frym në mënyrën më të mirë, me dhikr, me Kur'an, me sadaka, duke përkujtu Zotin, duke dashur njëri tjetrin, dhe inshallah, ky muaj i Ramazanit, në ku ta dim, bëhet muaj i Ramazanit të cilën e kemi agjeru dhe përjetu më i pranuar të Zotit. Në asë njëherë nuk e dim se cilat ditë,
cila orë, cili muaj është i pranuar. Dash Zoti, që ky Ramazan të pranohet inshallah te madhria e ti dhe inshallah të përfitojmë të gjithë. Të dalim të pastër nga mëkatet dyfish pra. Edhe duke bërë durim së mundjen COVID-19, po edhe duke ju përkushtu Zotit maksimalisht, shpirtërisht me përgjërim gjatë muajt Ramazanit. Zoti ju ruajt edhe i dhash gjithat mirat, inshallah. Faleminderit shumë, doktor, mua nuk më mbetet asgjë tjetër që dështoj thjesht t'i falenderoj të gjithë ata të cilët na përcollën, t'i falenderoj të gjithë ata të cilët u kujdesën për organizimin e Islamit dhe Jetës, pra programit Islami dhe Jeta 6, t'a falenderoj përzemërsisht edhe një herë vëllain tonë Ebrah Shirifin i cili kujdeset. Ju premtoj se emisionet në vijim do të keni edhe musafir tjerë, pra të diellën kemi doktor Ferit Pikun nga Tirana. Inshallah do të ndjekim, edhe atë dit do të kemi libra durat. Allah ju shpërblef të gjithve për tjeljen, Allah ju shpërblef të gjithve për dëgjimin, Allahu u apranof të agjerimin, ju dhasht agjerim të lehtë dhe të pranuar ditëve në vijim. Inshallah takohemi në emisionet e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmetullahi.